Mai zic, domnohon noi nu kemi me transparencë, me punë, nuk kemi më shef, nuk kemi për karantinë, nuk kemi për izolim, nuk kemi për sistem totalitar. Ne funksionojmë ndryshe. Qeveria e Republikës së Kosovës, Ministri i Shëndetësisë funksionon ndryshe. Nuk funksionon me logjikën e karantinës. Mos rujtjes, as mos rujtjes së shëndetit në dorë. Ne kemi çdo gjë katër shqiptar, nuk është rëndësishme. Ne kemi pjesa qytetarëve. Po, po ju kuptoj, nuk kemi fushën e lëvizjes. Nëse merni edhe parasysh pra çfarë do të ndodhë vetëm për ndihmë. Po bëni Parisi në orën 9 mbyllet. A jeni duke shërtuar pra ligji anti-covid? Ligji anti-covid. Ligji anti-covid. Po. Na ka dhënë kompetenca shtesë dhe shtesat janë drejt për drejta të ministrit të shëndetësisë. Sepse para miratimit të këtij ligji çdo vendim ishte domosdoshme të kalonte përmes qeverisë. Tash i kemi vetëm ato që janë deri institucionale. Ato të cilët janë drejt për drejt në lidhje me masat. Nëse ne evidentojmë një zonë të caktume, do më thonë, ose një objekt, e thashtë dhe një herë, sikur që shkollat, ose një objekt të gastronomisë, një qytez, një lagje, ne mund të marim masat të kufizimit të lirisë. Po hesh një këto fjallë, karantin, izolim, sistem, në këto nuk e kemi shpikë ne, nëse nga shtikë. Sënë të mijat, po që për te kompetencës time edhe me çka më fet.